Në këtë vend, mbeti vetëm në luft kundër forcave serbe. Atyre u rezistoj për 30 minuta. Në këtë situatë, më shumë se kaq Bekim Zenuni më 25 mars të 1999-ës e pati të pamundur të përballoj, kështu edhe u vra. Nga pozicioni ku ishte, ai kishte zbritur poshtë fshatit që të paralajmëroj civilët për praninë e armikut. Duke vrapuar, forcat serbe e kanë hetu dhe kanë filluar të shtënë në drejtim Bekim. Bekimi ka luftuar dikun rreth në tre pozicione. Tri shtëpit ka qenë në mes të tri shtëpive. Pran vendit Kura, në vendlindjen e tij fshatin Beqis të Vushtrisë, 22 vjet më pas u nderua vepra e këtij dëshmori. Këtu, me iniciativën e familjes, u përrua një plak përkujtimore me emrin dhe figurën e tij. Kjo plak përkujtimore sot është mbushur me krenari, sepse është shkruar historia e shenjtë e luftës sonë të pastër. Është shkruar sakrifica dhe flijimi dëshmorit të kombit Bekim Zenuni. Flijimi të këtij luftëtari për liri, dikush i dha një epitet. Bekimi ka vetëm ditën e lindjes dhe ka përjetësin e popullit, nderin dhe krenarin e kombit ton. Në një formë ndryshe, fjalë të mëdha për Bekimin tha dhe mbesa e tij. Këtu prehet trupi i dajes ten e shumë dëshmorëve tjerë, trimat janë ata që vdesin për atë, por shpirtrat e tyre janë gjithmonë me ne. Pos këtij recitimi, ajo dhe fëmijë tjerë të fshatit vendosen edhe lule tek plaka përkujtimore, që tash e tutje do të qëndrojë në këtë vend.